Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Duke përdorur këtë përbërje, divanët tuaj do të duken si ditën e parë që i keni blerë. Me kalimin e kohës, divani në shtëpi, njolloset në disa vende. Nëse është prej pëlhure, është rëndësishme t'i kushtojmë vëmendje të madhe, kur e pastrojmë, sepse nëse përdorni produkte të papërshtatshme, pëlhura mund të dëmtohet dhe të humbas pamjen e saj originale. Këtu është një mënyrë shumë e mirë për të pastruar divanin e shtëpisë dhe për ta bërë atë të duket si i ri. Si ta përdorni këtë metodë? Përzini një lukë sodë, 1/3 e gotës me uthull molle. Pak ujë të nxehtë, një lukë detergjent për larje. Kjo përzierje vepron në mënyrë perfekte për të zhdukur papastërtitë nga tapiceria. Çfarë përfitoni nëse përdorni këtë metodë? Soda shton freski në divanet tuaja. Duhet që thjesht ta spërkatni pak sipër divanit dhe pas disa orësh pastroni divanin me fshesë me korrent. Si të hishni njolla të ndryshme nga divanët? A ka gjë më të bukur se të qëndroni ulur mbi divan me njerëzit tuaj të dashur? Pikërisht sepse është një mobilje që përdoret shumë. Ndodh shpesh që të mbulohet nga njolla të natyrave të ndryshme. Këtu do të gjeni disa këshilla të dobishme, të cilat do t'ju ndihmojnë në eliminimin e njollave me natyrë të ndryshme. Njollat e alkoolit. Në rast se divani bëhet pis nga pijet alkolike, procedoni duke aplikuar një përzierje me limon dhe kripë. Nëse bëhet fjalë për një sipërfaqe të leshtë, tamponojeni atë me ujë dhe amoniak. Njollat e yndyrës. Duke marrë parasysh se nuk mund të lëvizni divanin, duhet të jeni të shpejtë në veprim. Spërkateni zonën e njollës me një sasi të bollshme pudre dhe lëreni të veprojë për disa orë. Më pas, pastroni pudrën me një furçë të butë. Nëse njolla është ende aty, provoni një heqës njollash kimik, por më parë provoni një skut të fshehur të divanit. Njollat e bojës së shkrimit dhe bojrave të ujit. Nëse fëmijët kanë bërë divanin tuaj me bojra, provoni ta pastroni atë me një leckë të lagur në ujë dhe amoniak. Nëse njolla është shumë e qëndrueshme, provoni të hishni me një teh brisku, si përfaqën e njollosur, por duhet të bëni shumë kujdes me një truk të tillë. Njolla të lëngjeve të frutave. Nëse keni fëmijë mund të ndodhë edhe kjo. Pastroni si përfaqën me një sfungjer të lyer, me ujë të ngrohtë dhe uthull të bardhë. Nëse bëhet fjalë për një pëlhur delikate, provojni vetëm me ujë të ngrohtë. Njollat e gjakut. Uji i ftohtë do të ishte aleati juaj më i mirë në këtë rast. Gruaja australiane ka gjetur sekretin perfekt për t'i bërë divanet si të rinj. Pjesa më e madhe e grave e kanë shumë problem pastrimin e divanëve, sidomos nëse janë ngjyrë çelur. Natyrisht ka shumë shërbime profesionale që ofrojnë pastrimin e mobiljeve, por janë të kushtueshme. Një grua australiane ka përdorur tabletat për pastrimin e dhëmbëve për t'i bërë divanët dritë. Ajo ka blerë një kuti me tableta për pastrimin e dhëmbëve dhe gjithçka tjetër që i duhej ishte një shishe spray bosh. Ajo shpjegon se në shishe ka hedhur ujë, tabletë dhëmbësh, ujë dhe ka spërkatur divanët. Mbasi e ka lënë solucionin të veprojë për 5 minuta. Ka përdorur një detergjent tenësh për t'i fërkuar. Ajo e ka ndarë këtë përvojë në rrjetet sociale dhe rezultatet ishin të mahnitshme. Këto janë shenjat që dysheku dhe kulltuku juaj kanë insekte dhe ka ardhur koha t'i ndërroni. Edhe pse insektet në dyshek ose kulltuk nuk transmetojnë asnjë sëmundje infektive, ato mund të jenë shqetësuese dhe madje mund të shkaktojnë disa probleme shëndetësore. Nga reakcionet fizike, si skuqja apo alergjia, deri tek efektet psikologjike, si ankthi, stresi dhe pagjumësia,
Këto janë arsyet më shumë se sa të mjaftueshme për t'i bërë ato të padëshiruar në shtëpinë tuaj. Ja se si ta kuptoni nëse ato janë të pranishme në shtëpinë tuaj. Kontrolloni për njolla të kuqe në shtratin tuaj ose rrobat. Nëse insekti shtypet gabimisht nga ju, ai do të lërë njolla gjaku. Mund ta gjeni edhe njolla me ngjyrë të ndryshkur. Këto janë nga metalet e krevatit tuaj. Insektet në shtrat kanë gjëndra aromë shumë të këqija. Dhe nëse ka shumë prej tyre, aroma mund të jetë mjaft e fortë dhe e pakëndshme. Pra nëse dhoma juaj mbanerë si rroba të mykura ose ushqim të prishura, pa tjetër që e ka një shkak. Nëse shihni njolla të bardha në mobiljet tuaja, ato ju mund të jenë vezët e insekteve. Ato janë në forma si kokra o rizi dhe ka një ngjyrë të tejdukshme ose të bardhë që ndonjëherë është me shkëlqim. Është e pamundur për t'i parë ato me sy të lirë, por sigurisht do të ishte më mirë të inspektoni dhomën tuaj me një elektrik dore dhe një lupë zmadhuese. Këto janë truke të thjeshta dhe të shpejta, se si të pastroni njollat e yndyrës nga çfarëdo lloj materiali në shtëpinë tuaj. Njollat e yndyrës mund të jenë më të vështirat për të pastruar, por gabimi juaj më i vogël mund të bëjë që këto të fundit të mos hiqen çfarëdo lloj metode të përdorni. Të gjithëve na ka ndodhur të vendosim veshjet, tapetin apo divanet me ushqime, që lën pas njolla yndyre. Ndaj, këtu do të gjeni disa truke efektive për të hequr qafe këtë njolla sa hapen mbyllësyt. Veprimi i parë që duhet të bëni është të spërkatni mbi materialin e ndotur, pudër bebe ose nisë shte, në mënyrë që këto të fundit të thithin yndyrën. Mund të përdorni një fshesë me korrent për të thithur pudrën e mbetur dhe më pas të lani me një detergjent pastrues, copën e veshjes, tapetin apo pëlhurën e divanit. Këtë procedur mund të përsërisni disa herë derisa njolla të jetë zhdukur plotësisht. Një metod tjetër pastrimi përfshin nuthullon e bardhë. Ajo që duhet të bëni është të përzini një luk gjelle detergjent të lëngshëm me një luk uthull të bardhë, e cila është tretur me dy gota ujë të ngrohtë. Lagni një sfungjer në këtë tretësirë dhe më pas pastrojni njollën. Në një dyshek të pistë, sigurisht nuk mund të bëni dot gjumë të mirë, por ja cilat janë tre hapat për ta pastruar atë siç duhet. Pastrimi një dysheku kërkon shumë punë dhe kohë, por duke qënë se flem çdo natë në dyshek, djersitim dhe lëshëm që liza të vdekura të lukurës, pastrimi ti është shumë i rëndësishëm. Në një dyshek të pastër, do të bëni një gjumë më të mirë. Ai mund të pastrohet me tre hapa të thjeshtë. Si fillim, hiqni insekte dhe pluhurin. Mënyra më e thjeshtë për të hequr pluhurin është vendosja aksesorit të dur në fshesën me korrent. Kaloni në pjesën e sipër me dhe anësore, për të thithur sa më shumë pluhur të jetë e mundur. Nëse keni pajisje me avull për rrobat, kaloni si për dyshekut, para se të fshini me fshesë me korrent, për të ndihmuar heqjen e pluhurit dhe ngordhjen e insekteve. Hiqni njollat. Nëse kafshët shtëpiake flen me ju, ose nëse ju pëlqen të hani në shtrat, me shumë mundësi në dyshekun tuaj, janë krijuar njolla në dyshekun tuaj. Për të hequr këtë njolla ju mjafton pak sot buke, detergjent dhe ujë oksigjenuar. Në një shishe spray, shtoni gjysmë shishe, ujë të oksigjenuar, dy lugë gjelle sot buke dhe shtoni pak detergjent tenësh. Tundeni përzierjen dhe me këtë përgatitje, pastroni dyshekun. Largoni aromat. Ju mund t'i largoni aromat me detergjent të lëngshëm tapicerie. Përzini me ujë në raportin e treguar në paketim. Aplikoni në dyshek me një leckë ose furç. Lëni 30 minuta dhe mos e tingopni dyshekun me këtë përbërje. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë,
Kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.